Bashkëshortja e heroit të demokracisë, Fatmira Hajdari, ka vlerësuar maksimalisht nismën për rivarimin e eshtrave të dëshmorit Azem Hajdari. Për para gazetares Klara Dervishi në intervisa e mbrëmjes, Hajdari vlerësoi këtë 15 vjetor si një moment të rëndësishëm për vendosjen e eshtrave të tij në varrezat e dëshmorëve të kombit. Hajdari ka deklaruar se ky është një moment i rëndësishëm pasi kur orëzon nderimin e bërë ndaj tij gjatë këtyre viteve. Ajo ka mohuar nismën e kryetarit të Bashkisë Tiranës Lulzim Basha për shkak të rolit të tij në krye të Partisë Demokratike. Sipas Hajdarit, do të jetë protokolli që do të përcaktojë ftesat dhe pjesëmarrjen për të gjithë, pasi heroi i demokracisë nuk i përket asnjë force politike, por të gjithë kombit. Më t'ia lëm kohës atë spekulim që shkoi dhe kaloi, sepse i tillë ishte momenti dhe kishte vlerat e vete në atë kohë. Në këtë kohë tani që jemi, ju lutem mos spekuloni me ceremoninë e rivarimit. Sepse Zoti Basha sot është kryetari i bashkisë, ishte më para, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike është bërë më pas. Dhe këtë eveniment ai e ka marrë si kryetar bashkie. Hajdari ka shprehur bindjen se vullneti për zbardhjen të plotë të dosjes Azem Hajdarit e ka vetëm prokuroria. Sipas saj, është vetëm ky organ që mund të bëjë të mundur nxjerrjen në dritë të plotë së vërtetës, ndonse sipas saj, për ekzekutimin e tij ka patur interes edhe jashtë Shqipërisë, duke vështirësuar edhe më shumë në këtë mënyrë nxjerrjen e së vërtetës. Të thash edhe një herë nuk ndërhy. Kjo është kompetencë e prokurorisë. Prokurorit përgjithsh. Azemi e dinte që do vriteshe. Do vriteshe dhe vrasja ti të thashe shumë e ndërlikuar. Dhe mua, unë që në ditën e parë, kam thënë nuk do merë dhe s'kam shkuar, s'kam dëshmuar, s'kam folur, s'jam interesuar fare. Zhvarimi e eshtrave të heroit të demokracisë Azem Hajdari do të bëhet në datën 11 shtator. Një ditë më pas, do të zhvillohet dhe ceremonia omazheve dhe rivarimi i tij në varrezat e dëshmorëve të kombit.